elektronike dhe bastet. Gjithë lojët e fatit. Në mënyrë që ju mos shkoni, ju, në me thënë djemë që janë këtu, se vajzat janë regu, mos shkoni në për loto, edhe të linja atje legët që prindrit me zi i nxjerrin. Por a do të mbylleshin kazinot dhe bastet nëse vota do të kishte prodhuar një shumicë tjetër dhe do të kishte nxjerrë një qeveri tjetër? Jo, nuk do të mbylleshin, sepse nuk u mbyllën dot kur vota kishte prodhuar një shumicë tjetër në mandatin e shkuar dhe nuk, jo vetëm nuk u mbyllën kur vota kishte prodhuar një tjetër shumicë një mandat më parë, po ndodhi diçka shumë e rëndë. Çfarë ndodhi? Ndodhi që nga taksa që ishte 25% për kompanitë dhe 15% për çdo lojtar që fitonte skedinën ose fitonte ato rezultatin se si di ato mrokullave elektronike, u bë 10% për kompanin dhe 0 taks për lojtarin. Gjë që i nxiti të gjithë të shkonin dhe të shumëfishonin humbjet duke hedhur para atje, sepse ishte vota që nxori një qeveri që hoqi taksën dhe që stimuloi marrëzinë. Dhe kështu mund marrim shembuj plot se çfarë bën vota. Ti thua unë shkoj të votoj se janë gjithë njësoj. Po të ishin gjithë njësoj, atëre sot do vazhdonte marrëzia e basteve dhe e kazinove. Po të ishin gjithë njësoj, sot nuk do bëhej çeku i bebes parë 400 dollar nga 50 dollar që ishte, apo i bebes 2 800 dollar nga 50 që ishte, apo i bebes 3 1200 dollar nga 50 që ishte. Do mbetej aq, 50. Po të ishin gjithë njësoj, sot nuk do kishte kontroll mjekësor baz falas për të gjithë qytetarët. Dhe s'do ishin bërë 1.200.000 analiza kontrole falas për qytetarët. Do vazhdoj të thuaj qytetarëve, do të bësh ti kontrollin baz, shko paguaj 81 dollar dhe askush nuk bënte kontrole dhe pastaj kur njerëzit zbulonin smundjet ishte tepër vonë. Po të ishin gjithë njësoj, nuk do kishte këtë vit libra falas nga klasa e parë në të katërt, vitin tjetër deri në të pestën dhe pastaj deri në të nëntën. Do rrinin të gjithë, do vazhdonin të paguanin librat.